Po i flasim këtu nga klinika mjekësisë sportive, klinikë kjo e cila është funksionalizuarisht azi për të pritur pacientët me COVID-19 në Kosovë, pasi numri i tyre është rritur dukshëm. Para se të shohim se si është gjendja këtu në Përdhoma, ku po qëndrojnë të prekurit nga COVID-19, unë desha t'ju lajmëroj se vetëm për 96 orë kanë vdekur 64 qytetarë të Republikës së Kosovës të prekur nga COVID-19, përfshirë këto dhe 18 vdekjet e fundit, të lajmëruar pra në raportin e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Sipas IKSHPK-s, për 24 orë janë kryer 12406 testime, derisa 2295 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me COVID-19 vetëm për 24 orë. Si është gjendja këtu pra në klinikën e mjekësisë sportive, do të flasim me menaxherin e kësaj qendre Artan Ahmeti dhe në përgjithësi pra për gjendjen me virus këtu në klinikën nderuar. Faleminderit për kohën. A mund ta tregoni a ka mjekësia sportive vend për pacienta me COVID-19 qytetarët cilët mund vinë këtu për të kërkuar ndihmë. Faleminderit, atëherë ju përshëndes edhe juve që vazhdimisht jeni në prezant në qendrat e trajtimit të pacientëve me COVID. Në mjekësi sportive pra ka tash gati një javë që vetëm është rri hap për shkak të rritjes së numrit të kërkesave të pacientëve për hospitalizim mes muajin COVID-19. Ne kapacitetit mjekësisë sportive janë 95 pacientë. Aktualisht, do të thonë, sot i kena pas 86 pacient, mirë po çdo ditë kemi pranime dhe lirime të pacientëve, kështu që numri i shtretëve të lirë pra lirohet çdo ditë dhe plotësohet me pacientë të ri. Mirë po, ajo që duhet të cekur është se përveç mjekësisë sportive, pra është hapë edhe klinika infektive 3 ose COVID-3 që thirrë që është në kuadrët e klinikave interne, kurse numri i shtretëve atje është shumë i madh dhe aktualisht nuk kemi probleme sa i përket çkukës me vendet e lira. Sportive, si është gjendja e të shtrive, për përmendi që është gati e mbushur, si është gjendja e tyre, a ka në gjendje të rënd? Po, pra këtu kemi edhe pacientët cilët janë me gjendje më të rënda dhe ata të cilët janë në gjendje mesatare, sepse veç pacientët e lehtë nuk hospitalizohen. Shumica pacientëve janë me oksigjenoterapi me masë të oksigjenit, pasi që ne nuk disponojmë CPAP dhe intubim për pacientët e rëndë, pra ata transferohen në miq COVID, që tash edhe ajo është vetëm rehab. Numri i pacientëve të rëndë, domethënë aktualisht janë 6 pacientë që janë në gjendje më të rëndë shëndetësore. Doktora, mund të isim pak në për koridor dhe të shohim njëkohësisht edhe gjendjen se si është në Përdhoma, por po shohim që është koha edhe e terapisë, por kur duhet të marrin pacientët me COVID, a mund na tregoni a janë të gjitha barnat këtu në mjekësinë sportive apo ka mungesë diçka? Realisht do të thotë terapi ka vazhdimisht pacientët sepse është një institut, domethënë një klinikë e cila kërkon trajtim me medikamente të shpeshta, si që janë, domethënë, llojet e ndryshme të medikamenteve të cilat përdoren, për të cilat shumica ekzistojnë, pra vetëm antiviralet, siç është Remdesivir, momentalisht mungon, të gjitha barnat tjera pra janë të i kemi në dispozicion. Është bërë kërkesë për Remdesivir, pra që të vijë në klinikë? E di që po, për këtë domethënë është barnatoria qendrore, por e di që po. Edhe pse do është lënë të cekët se me udhëzuesin e ri për sëmundjen e COVID, pra indikacioni i Remdesivirit vetëm është zvogluar, zbehur, sa kështu që jo gjithë pacientët duhet të marrin këtë ilaç. Derisa me oksigjene përmendet që ka disa pacient, është gjithër problemi me oksigjene pasi në fillim të pandemis ka qenë edhe këj problemi pacientëve të cilët kanë qenë me oksigjenoterapi, jo të gjithë kanë pas mundësi që të marrin. Po keni të drejtë, kjo ka qenë realisht para se të rihapet mjekësia sportive, sepse me hapjen e mjekësisë sportive me 26 nëntor të vitit kalune, asnjëherë nuk kena pas problem me oksigjenoterapi. Kjo qendër, të bërë më thonë, disponen oksigjen qendror dhe asnjëherë nuk ka pas problem të tjilë. Doktor, desha të ju pyes pak edhe për punën e infermierve, për shumë që këtu janë liruar shoqëruesit që të hyjnë brenda pra të familjarve. A mund është kjo edhe mungesë e infermierve, apo është kështu si e lejuar? Realisht mungesa e stafit infermieror ka qenë gjithmonë dhe është prezent edhe pa pandemi. Në pandemi kërkesat për infermier janë shtuar. Ne nuk disponojmë ndihmës infermierë të cilët janë të domosdoshme për nevojat personale të pacientit, siç është ushqimi, toaleti e të tjera. Për këtë arsye lejohen të pacientët e rënd, do të thotë që kanë një shoqërues.
numri i infermerëve thash që është ult, tash kemi pa kohë të fundit që është rihapur një konkurs i madh me mbi 1000 personel shëndetësor të cilët do të punësohen për këto. Realisht ndoshta ata do të dashnë më ardhi tash sepse vala e pandemisë, kjo vale pandemisë po shihni që gjendet në kulme tashmë dhe numri i pacientëve të hospitalizuar është shumë i madh, bile më i madh që ka pas ndonjëherë Kosova e ka tash. Ndoshta mund të hym pak te dera, po besoj është edhe infermieri aty, ndoshta nuk mund ta pengojmë. Deja të ju pyes edhe për këtë pjesën e infermierëve, e përmendet që duhet të ishin ardhur deri tash, është kjo kërkesë e qeverisë që ata të vinë sa më shpejt, se sa është e përballueshme për ju kjo gjendje. Aktualisht do të thotë në numrin sa kemi, domethënë jemi në mungesë të infermierëve, mirë po ja kemi dalë disi, mirë po me këtë numër të infermierëve nuk mundet të shtohet kapacitetet e reja të cilat po përgatitim ditëve të fundit, domethënë që të kemi edhe numrin më të madh të pacientëve që kërkojnë hospitalizim. Disa qeveria së fundmi kanë ndarë edhe disa shtesa për infermierë, mjekët në përgjithësi, si e vlerësoni këto, është mjaftueshme për ju? Jo, këto të kom deklaruar edhe gjeni në intervjis, pra mendoj që shujta është shumë me, si temi, e ullët në krasi me punën të cilën ne e bëjmë dhe tashtë e vetëm është një iniciative klinikës infektive që të hekën dorë gjitha ta punëtorët shëndetësorë të cilët dhe më thonë balafaqohen me COVID, të hekën dorë nga kjo dhe unë do të jem njën nga ata cilë dhe më thonë do të refuzoj këtë loj shtesët kaq simbolike e cila dhe më thonë është ofruar nga vendimit e qeverisë fundit. Cila të ishte e duhura për ju, për atë që për e bëni pak në këtë kohë pandemi? E duhura asë njëherë, dhe më thonë nuk mund të kompenzohet një mjek me punën që e bënë ose një infermier, mirë po të pak të në të respektohet ajo që ka qenë dhe i tash. Ka shumë kritika në drejtim të qeverisë aktualisht për mosmenaxhimin e pandemisë. Ju si e vlerësoni, pra, ju nga ana politike, po nga ajo që ju po përballni çdo ditë, pra numri i madh i të prekurve me COVID-19, po përmendni që janë shtu numri i klinikave që po i trajtojnë këta pacient, nga ana profesionale, a ju duket që po menaxhohet pandemia? Ne po e bëjmë maksimumin, domethënë puna e qeverisë është që të kujdeset për numrin e personelit shëndetësor, në këtë rast infermierëve, dhe vaksinimi të shkon në mënyrë sa më të mirë, gjithashtu do të thënë të jenë masat të cilat të bëhet, pra të ngritën nevojat që të zvoglohet numri i personave të cilat janë të grumbulluar në ambient të caktuar, sidomos në ambient të mbyllura. Mendoj që aktualisht, domethënë me kapacitetet që i ka qendra klinikun rezistore, pra këtu e kena dalë mirë të që të menaxhojmë, domethënë pacientët e hospitalizuar, i cili ishte një numër shumë i madh, mëna pak ditëve të cilët janë hospitalizuar me qindra. E përmendet vaksinimin sa nga të shtrirëve këtu në klinikën, pra infektiva duhet të quajmë kështu ose mjekësia sportive, janë të vaksinuar, a janë të gjithë apo me njërën dozë me të dyja, si që ndrën këto mjekësia sportive? Shumica pacientëve janë të pavaksinuar, janë vetëm 4 pacientë me 2 doza, kurse 5 pacientë janë me 1 dozë. Gjithashtu vlen të cekë se edhe këta që janë me 2 doza ose me 1 dozë, shumica tyre domethënë dozën e kanë marrë në kohët fundit, pra muajin e fundit, kështu që edhe imunizimi nuk ka qenë domethënë nivelin e duhur. Faleminderit shumë për punën.